Përshëndetje fëmijë, unë jam Olta. Materialet tona mund t'i ndiqni edhe në kanalin e programit fluturues të fëmijëve në YouTube, prandaj mos harroni ta klikoni butonin subscribe. Diçka jashtëzakonshme është duke ndodhur. Interneti më i mirë ndajherë. Më i miri për gaming. Telkos ju sjell kanalet televizive dhe shërbime interneti me vetëm për 11.50 euro. Përshëndetje të dashur miq, sot në rubrikën e pundorës do të mësojmë se si ta bëjmë një punim shumë të thjeshtë duke përdorur boçe të pishës. E tani me që jemi në stinën e vjeshtës, se keni fare të lehtë që t'i gjeni ato, me që parshet janë të mbushura me boçet e pishës. Gjërat tjera që ju duhen janë si gjithmonë gjitsi, gërshërët, lapsi, por gjithashtu do t'ju duhen edhe fleta me ngjyra, por unë nuk do të përdor letër të thjeshtë, por ato që janë si më të trasha. Do të fillojmë që t'i presim së pari disa forma nga fletat. Ne kam prerë pjesë të duhura nga fleta e bardhë, po e punojmë një buf me boçën e pishës, prandaj i kam prerë disa pjesë të syve dhe krahët, kurse tani do të vazhdoj edhe me ngjyrat e tjera të fletave. Kurse tani nga ngjyra portokalli, do ta pres vetëm një sqep. Tani do të fillojmë që disa prej pjesëve të ngjisim së bashku. Tani unë po i përdori edhe disa sy të vegjël dekorues. Kështu i kemi të gjitha pjesët që na duhen dhe të fillojmë që me një ngjitës pak më të fortë të ngjisim ata në boçën e pishës. Ne do të dalëm gjitësin që të thohet dhe kemi përfunduar punimin për sot, shpresoj që ju ka pëlqyer dhe shihemi herën tjetër. Mirupafshim. Shpresoj se ju ka pëlqyer kjo video e për të tjera si kjo mos harroni e regjistroni në kanalin tonë në YouTube. Diçka jashtëzakonshme është duke ndodhur. Interneti më i mirë ndajherë. Më i miri për gaming. Telkos ju sjell kanalet televizive dhe shërbime interneti me vetëm për 11.50 euro.